Lavdi. Gati, para. Mirëmëngjesit gjithëve, faleminderit për praninë tuaj. Jemi jashtëzakonisht krenar që gjendemi sot në këtë ditë feste, në këtë ditë të shenjtë për gjithë shqiptarët, bashkë me zëvendës kryeministrin Besnik Bislimi, deputet të Republikës, kryetor komunash, aktivistë të gjitha qendrave të lëvizjes vetëvendosur dhe qytetarë që na u kanë bashkangjitur në këtë ditë feste. Sot festojmë ditën e flamurit, një ditë jashtëzakonisht të shenjtë që i bashkon shqiptarët gjithandej për te çdo kufiri, për te çdo qeani. Sot në prekozin e lavdishëm festojmë gjithashtu ditën e shenjtë kur kryetrimi jon Gjergj Kastrioti Skënderbeu ngriti flamurin në Lezhë në vitin 1443. Sot festojmë ditën e shpalljes së pavarësisë dhe ngritjen e 2 krenarës në Vlorë. Sot gjithashtu i festojmë daljen publike të ushtrisë çlirimtare të Kosovës nga heroji ynë Muj Krasniqi, generalët Davut Haradinaj dhe generali dhe kolegu e miku ynë Recep Selimi. Dhe gjithashtu sot festojmë edhe ditëlindjen e Adem Jasharit, komandantit legjendar të ushtrisë çlirimtare të Kosovës. Pra, kjo është një ditë festash për shqiptarët kudo që ndodhen, është një ditë e shenjtë për neve, dhe prandaj qytetarët nga të gjitha trevat, përfshirë nga Mërgata, vinë edhe festojnë këtu në prekozin e lavdishëm, një ndër vendet më të shenjta që ka trevat shqiptare. Prandaj qofshin të bashkuar gjithmonë dhe shqiptarëve kudo që gjenden, urime dita e flamurit. Faleminderit. Flamurit të përbashkuar me një dëshirë. Lavdi. Vendi ku jemi sot është një nga vendet ma kontribuese çështjes kombëtare, por jo vetëm çështjes kombëtare, është edhe arsimimit e zhvillimit ekonomik, pra familja Boletini ha për 2 shekuj pravazi dhe dha kontributin e saj. Po me isën ishte reforma e madhe e çështjes tonë kombëtare, madje e hapi edhe shkollën pashqipe këtu në Boletin, por jo vetëm. Edhe në Koshtov të Mitrovicës vitin 1908 bashkë me Hasan Prishtinë. Pra këto të gjitha historiate brenda Kullës, në katin përdhesën dhe katin e dytë, si familjarja mundu për shumë vite të ruajnë të gjitha ato dokumentacione, fotografia që përkasin jetën dhe veprës të sa Boletinëve dhe familjes Boletini. I gjitha të e kemë Gjamadanin Isa Boletinit, punon nga nana e vetë, është Gjamadan 110 vjeçar, edhe flamuri këtij personal nga viti 1910. Pra jo këto 2 pjesë të tij që ne ruajmë shumë për kushtim dhe besojmë që kemi edhe shumë sene të tjera që duhet t'i prezantojmë dhe t'i shikojmë edhe opinionin. Ju faleminderit gjithëve për vizitën. Faleminderit shumë që na ndihmua sot në vizitën e ju mbi gjitha populli i cili sot na vjen vazhdimisht për këtë punë. Faleminderit shumë juve, gjithë juve tjerë urime dita e flamurit. Sot festojmë 2 krenarën e ngritur në Lezhë në vitin 1443. Gjithashtu festojmë daljen publike të ushtrisë çlirimtare të Kosovës në Llaush në vitin 1997. Festojmë edhe shpalljen e pavarësisë së Shqipërisë, ngritjen e flamurit në Vlorë. Gjithashtu falenderojmë edhe familjen Boletini, Gazmend Boletini dhe shoqatat, organizatat jo qeveritare për punën e madhe që kanë bërë në ruajtjen e vlerave të trashëgimisë kulturore, të historisë së lavdishme tonë, në mbrojtjen e Kullës
Dhe po besoj që kjo ka orë gjithashtu edhe një pjesë e mbështetjes nga qeveria, nga shteti i Kosovës, dhe uroj e shpresoj që kjo punë të vazhdoj, për shkak se është jashtëzakonisht e rëndësishme të ruhet trashëgimia jonë, për shkak se me këtë ruhet historia jonë e lavdishme që do të shërbej edhe si pjesëtakim për gjithë qytetarët që vinë në vizitë, por edhe model për punën e mirë që ne duhet të vazhdojmë. Jemi këtu me Zëvendës Kryeministin Besnik Bislimi, me deputetin Armen Muja, deputet të zonës këtu, aktivist, kryetor të qendrash, kryetor komunash, ministra, për të nderuar e kujtuar gjithë martirët, dëshmorët, ushtarët e luftës lirimtare, edhe gjithë ata burrat mëdhaj që kanë dhënë shumë e kanë sakrifikuar që ne sot të jetojmë të lirë. Edhe një herë shqiptarëve kudo që janë, urime dita e flamurit e faleminderit.